jam torturuar dhe pse e kam emrin Enver, dorën zemër. Ati, kjo ka ndodhë pastaj kur më kanë qua dhe në Serbi, dhe më thamë, pse ki jamnin e në verë. Ju pëngoj ke edhe emni për shkak të asocimit që kishtë në atë kome Enver Hoxha. Po, lideri, po, lideri Shqipnisë, Enver Hoxha, dhe më thamë, edhe atë, edhe ajo ju pëngante. Jo vetëm që e shanin, jo vetëm që e shanin, po ata kanë qenë goja ma e flisht e që kam dëgju në i herë, dhe më thamë, kur lodheshin fizikisht duke na torturu, fillonin ato maltretimet psiqike, duke na shoh në mënyrën më të fllisht të mundun, edhe familjarisht. E për Shqipni mos flasmi, sepse Shqipninë kanë pas çdo herë halin sy, a di thjesht është shamë të më të madh. Madje jam torturuar edhe pse e kam emrin Enver, dorën zemër. Ati, kjo ka ndodhur pastaj kur më kanë çuar edhe në Serbi, do të thonë, pse ki jamnin e në verë. Ju pëngoj ke edhe emni për shkak të asocimit që kishtë në atë kome e në Hoxha. Po, lideri Shqipnisë e në verë Hoxha, do më thonë, edhe atë, edhe ajo ju pëngante. Do më thonë, pëse ishin të eke dashtë e në verë Hoxhin, pëse i ronë, pëse shopë ka dashtë, unë që akum gjitë emnin vetit, baba më kanë gjitë emnin. Kështu që, po thamë, ajo që në bandë sa të ndihimi ma të forët e ma krenar, është që ideja jonë ka triumfu. Më kujtuat një rast, kur më qunë të gjyqtari jetus, kishte shumë të burgosur... Cili ka qenë? Ymer Osaj. Ymer Osaj? Po. Edhe, aj, po thëtë, jam gjyqtari jetus, jam me një daktilografe në burg, sepse kishte atë shumë të burgosur, sa ma shumë preferojnë që gjukacin të asilin aty. Edhe, merë në pytje, adi, si ka qenë, unë e pranoj, isha... Publikisht isha dalë në demonstrata dhe nuk e fshisha fare. Edhe në fund të të apo pëndohesh për këto që i ke bënë dhe i tashë. Unë të thamë, qka? Edhe me ndoj që nuk përkuptoj pëndimin, tha, a i bje pishman? Thashë, jo thashë, unë përkuptoj fjallin pëndis, po, shi që, Kosova Republikë është mirë edhe për ty, a nuk jeti për Kosova në Republikë. I shkoj buza në gaz, i shkoj, sepse nuk e kish prit këtë reagim të uajnë. Këtë reagim ta, joja tha, unë jam me të pyjtë ty, jo ti më pyjtë mu, joja thash nuk pëndona, nuk pëndona, e që thash të Kosova Republikë është mirë, edhe për ty është mirë, edhe për mu, për krejtë është mirë Kosova Republikë. Kështu që, e përfundoj atë procedurën e ti, marrës deklaratës, ka që përfundoj në detajit, dhe më thonë është gjyqtarë e tusë, po prokurorët e thjesht kanë qenë marioneta në dorë të Udbës. Gjithë qka është bon, qka ka thonë Udba. Aj zingjiri i parë, i balafacimit, i qdo të burgosirë politikë, me njerës të Udbës, të ka përcil të erin fund.